serum. Që nga fillimi I pandemisë, biznesmeni I New Yorkut Wade Hagenbart ka mbyllur dy restorante ku ai është bashkëpronar. When it started in March, we had four restaurants. Kur filloi pandemia në mars, kishim disa restorante. Një I ri që u hap në vjesht plus një lokal që kisha prej 20 vjetësh, tani janë mbyllur, thot ai. Both those places have closed. Prej dy dekadash, a I ishte bashkëpronari një restoranti dhe një lokali në Brooklyn, të quajtur Angry Wade. Pronari ndërtesës kërkon të qiran e ti, por unë nuk mund të paguaj, sepse jemi mbyllur. Kështu që a I mori përsëri qelsat dhe unë detyrova të largohem nga ky bar që e kisha prej 20 vjetësh, thot Hagenbart. A I thot se në fillim ata qëndruan hapur me ndihmën e kredive që u dha qeveria, e cila ndihmoi bizneset e vogla si ai të paguanin punëtorët dhe të mbulonin shpenzimet e tjera. Ne përdorëm paratë që morëm nga qeveria dhe pasi ato mbaruam, nuk kishim mundësi tjetër, po humbisnim para çdo javë, thot ai. Një tjetër biznesmen, Olivier Conan, që duket në foto me shallin e kuq, e pa të pamundur ta mbante hapur barin e tij në Brooklyn gjatë pandemisë. Ai e transformoi lokalin duke e kthyer në magazin verrash, duke u lidhur me prodhuesit e vegjël dhe kantinat e verës. Është vetëm një mënyrë që mund të na mbaj hapur, thot ai. Tani që vaksinat e reja kanë filluar të shpërndahen, pronarë si Conan shpresojnë që bizneset e tyre të mund të rezistojnë derisa të mbarojë pandemia.